Irling, o sí, Mirbabi. Y Mir, Mirbabi. Oba pela mamá me quiere Mir. Papá, po doli, doli, voy a pasar de Bogel, que me haru tsa jana si za conesh ne plesht. Papá, plakiri, plakiri, papá. Po. Jo, këtu kem vendosur në shtëpi, po. Faleminderit, babi. Urime dhe ty, më pa. Urime dhe ty, dhe pricim shumë tjera bashkë. Pricim shumë tjera. Faleminderit në telefonat. Shumë faleminderit. Po, babi, jo, babi, mos më mbetë të pikë fare si nuk je këtu. Nuk je pse, më pa. U ka të ndisë këj vend, babi. U zhytë thellë në mjerim, më pa. Po jo, nuk jam babi pesimist, po kur e mira babi i bëhet, e turshme, e turpi bëhet lavda, të herë është fundi. Virtytet jam bërt, meta, virtytet, rëspustuar, një që të shka, një anarki totale, babi, në edhe në anarki, fitonaj më i forti, po këtu, më da që futu në nihilizëm, nuk e shpjegim, more prej, Aristoteli dhe Sokrati, prej Hegelit dhe Dekanti, këtu nuk gjenë, babi, kjo është e pëdefinua. Sa e të në balonat i frita kretë, që e dëbote? Pretja, s'pesheshe këtu ko rëzëkshmërit ljarë, që është bumët. Ka bumët i shumët. Të të në posë kujtjes qura të reshin. Jingle bell, jingle bell, jingle lalale, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, hajde, këllë kongën e Christmas. Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. Jingle bell, ha? Kume një më bradë që të... Êshtë e kotë, mërbabi, e kotë është mërbabi, e kotë. Këtu është e kotë, babi, gjithë shka. Shtu që të mërë sëngetet, po unë, me maman, shkurt, do vinë Paris, të festojmë doktoraturën të ndë, babi. 500 lera dë vicit! Po të arsinar se petam shdëm? Dë vicit i kom lonë këtu, përvesh me i plehe. Përvesh i kom lonë me i plehe. Osta e! Përvesh... Kujna ja shkyve 500 evra. Ani ka doli, ka doli, sajt porsë. Qa ki e tis që pëngon këto? Mirë brava, ma qysin tale? Qysh, 4 qysh, a një skaj edhe një tesbishte. A për gjatë edhe ratë që? A për gjatë edhe ratë që? Kura për zonin ti qashtu? Qysh? Kura për qonë ti zonin qashtu? Une e qaj zonin edhe ta shky derën. Pa. Se të nëzun ahtë të dojmë shu zidje se të nguhe. Së për dje more, arsim dare. Së është vërtit? Qysh është akademiku? Asë një pjarë, më sta një. Qysh më repu, s'po t'vjen mare me atë shmutore në grupë. E mjerë.
Po shtri nga dreshit. Po, selam akademikut. Po, dhe prej në otit t'vini, po, dhe. Esmera. O, përpi që, unë, po, ka... Nuk jam ka, nuk jam ka. A, babi, babi më duhet të ndërpres, idem kam një safir të tjera. Që kam do, nuk jam ka. Që kam do, nuk jam ka, mui, mua, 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 qëto. Ju, zanë, t'jubna, ikëm nga këtu edhe të festojm vitin e ri tjetër ka. Se nuk jam ka mui me festojm vitin e ri qëto. Nëse mirë i ne po një komën malë. Ju, ma mirë malë se këto, ma mirë malë se këto. Nuk jam të mujt me nëjë këtu mua. E dim që me ndërën edhe mu bon me ndoha se gjdo fund java ta shkojnë në fshat. Me ndoha se dhe për vitri do iku në fshat e ngjellem këto. Qëco, qëco, ta është do shkojnë të flasë me ta të lute. Shkoj, këta, a jenë, ku ishit... E gjute. Gjungëll dhe mërë, këta prej gjungëllës kanë orë. Lutem, shvirë, jam qëco, ta shkojnë do shkojnë të flasë dhe do mirëm me shme të flanë në gjithë. Lute, qëco. O, Mirala, më zënë e Sabine, si e? Akademik? A e mirë? Mirë, pa ndërë, tako më zirë lute. Si këmë shi që jemi, kja unë i zërën, pak si jemi duke më penguar. Zani jona? Po, jo zari juj e i kësë të fonit dhe si për një një qërë dhe fëmime. A sëtë një akademik, vitin e rina festojna me kongë dhe me harim. Edhe knosh me toksi, dik, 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 që shi një ajnë dhe mirë? A ka mësit më thirë një zotër ju një lutë? Normal që në të thras bulli se ti ka një akademik që i pojnë me grau. Po të thras sahitin, a ti kërë sahitin? Me grau si ju është. Aja keni zoni sahit plisit? Po ju lutën pas kemi që në keni gëzuar shumë sa të mëritin e rritë. Sahit plisit! Akademiku ka thirë. Qa mu? Mirë më oma. Si e mi. Pa të burë me burë, pa të burë me burë. Asë një Leja? Shtri. Qështë një, hajnë mirë. Si jeni? Hajde. Hajnë mirë, jo, falem dhe. Në, jemi gjallë, jemi rahatjem, hajde. Mi jo, falem dhe. Hajde, pa, për e zetë zëti. Sa që saj, i kam bërë sot fejtë. I niva do fjallë, qako? Zëtë ishtë saj, unë e di që është vitin. E vërtet, gëzuar, e shnet, e gëzime. Edhe ju e për shumë marë, dhe ju, do një të festoni, do një të gëzuar. E vërtet. Gjithë kjo gëzimi juaj, zotëri Said, po konvertohet në dhunë, zotëri Said, në abuzim dhe dhunim shpirëdëror, zotëri Said. Qere ti, zotëri akademik, une kam fart respekt për ty e familjen tone, shumë. Edhe për libra që i ke shkrua që i ka strash dhe në 300 foqe. Po. Po une muzikën e tranoj se une për qitë punë kom luftuve, po. Edhe për qitë punë jëmë gëzue që u shliru Kosova, edhe ndash... Kuj me ndresh që syti hunë? Edhe ndashmore, më knosh me muzikë, bëjrëm. Jo, jo, përndryshe, bërta, mërta, nuk kam qëmë. Zotër Said, ju duhet të keni ndjenjëm kolektive. Për ndjenjëm shumë këmëtarë. Këto nuk jeni në ora, Zotër Said, jo në dërtes, ku ka shumë njerës. Këto një që këtë të mire me kam, Zotër Said. Unë e kam qëfë me kallë. Po. Edhe, mësëm shtje se Emirati komplet banesën, funë e kërje për 5 sekunda në tërte qësë. Emirati. Emirati. Sa, bravo, Zotri Said. Si sërnistat si i keni djekur, edhe banesën e kalën. Ja, qere, une, akademik, kam fort respekt për ty. Zotri Said. Edhe për zonjën tone arsimtare që i ka shkruhe 300 lekyra. Ju jeni duke na abuzuar, Zotri Said. Une kam respekt, për ndryshe, më nësh me himrena asni fjollë, s'kom qef bërt. Jo një fjollë, po tri fjollë, Zotri Said, se duhet jam dalë me zërin, Zotri Said. Nuk jam pre Zotri Said të alan, Zotri Said, me një lecit padurushme, ju shtyeni, pështyni, bërtisni, garoni, bëni që mo, Zotri Said, kjo është një delikuencë e lojt sajtian e papar për mua që në tani, Zotri Said. Mue, po më vje keqe ko ke nëzeti. Nuk jo nëzeti, po ju më nëzeti, për Zotri Said. Edhe, unë e mosëm shtese që tash e porositi 4 zvashnika me ftyrë kadera jote, plus muzik gjallë tek tërtë nën saba e kolli. Bravo, Zotri Said, po ju e një shumë gazmorë.
ta mushi shpinë krejt petarda edhe bume. Ashtu bravo. Ama unë kam respekt për ty, pratish. Po shumë. Pasha shpirtin e nos. Se kam respekt për lektyrat e tua dhe librat e tua. Pastaj zotri saj, shikoni ju lutem. Konta e tufshime në hylje, që ku ndërmon si ndonjë mac e ngordhurme. Gjithë këto këpucë, gjithë andej, zotri, sajtë kryojnë një ndjenjë, një lirojnë një aromë anastetiku, zotri, sajtë, që njeri unë nuk mund të gjejtë terën e vetë, zotri, sajtë, po pastaj ato imazhet e juja pjekja e flijave në balkona, zotri, sajtë, u keni jënë imazhet filmave vestën, zotri, e ju kukeni si indian që qënë lironë sinjale të imi, zotri, sajtë, ju jeni një egoist. Une kam pare, të mlej me pare. E vërte, zotri sajt. E dyta, une i lmoj këpuza të për kër t'vin hajnat, mjë orë e era kame. E ti më sëmë bëbër të vërta se më sëmë shtim më qartë. Egoist, për zotri sajt. Qysh? Ju jeni egoist i papar, i papresenta. Kush egoist? Kush është egoist? Kuj na jashon në omë dhe? Ju jeni ho egoist, më marë. Ti zoj mena, lutën nuk kom qepe pas pun me gra. Lutën, da vina qeje se zoj për pun dojnë. Veç pak, mësëm shti me gra, me kërë e kërë. Nuk i bjenë mërti me kërë. I bi... Po për omote, lutën me bërë. Veç pak! Qabo! Shkujt, ashtë të dore që shje? Qa për dë këtë vetja ty? Qa për dë këtë vetja, qa për dë këtë vetja. A ti qka e me një madhe ti? Ule ti t'ku popi balkë, ule t'ku i keqë vjetat në bërë. Ashtë dëmëtoja. Po, ati ashtë dëmëtoja. Morë, morë. Edhe ti intelektual për hajsh librin, po qka për përgën, bëta jona, asa hetë. A në qërë që është bëhën si dresën kështë? Qka të asa hetë? O, kërë i këna kalu në aftë të zënë, jës, jeni konë që ka dhokë, dhokë luqa. A ka mundësi, fjellë një zëllë një luqa. Unë e sa për zë, po të thëmë këm e kallë. Ta shëtu dhe këm janë shudhe më shumë. Sa vit i ri. Edhe mësëm shtim mund dheje më shumë kryje, se unë nuk jem bashkë mirë. Unë për ju lusë si këm shime që jemi. Ullja një zëllën, ose pas taj do shumim se si do bëhe. Po portës të unë në shtëpin të ndë, po i ve era në shtëpin time, zotë i zajtë. Një orë era në shtëpin të unë më shëri gjamat. Po më zajtë ju, jeni shumë i zhormë shëma e kutonë. Shumë i zhormë shëmë? Këtër, cajtë, veç pa. A po dëme por, bëzhurëm. Ka. Kështë i zoologjik, kërë shtë në nga zëmë. Hajara, veç pa. Aj, të shfo që je gruë se kryta kësha thyja. E kësha thyja ty e ty. Me një asit të baglome. Saj, se... Mërëna, asë të gjojnë, hinë mërëna. Mërëna për këmë. Mërëna, për një. Mërëna. Mërëna. Respektin. Respekt, qëpa respekti është që kjo? Qëco. Ja se shë që është ndruar. Qëpa respekti është që kjo, respekti. Po pëse dore, majtë, pëse degradon vetën, vjetën një vetën. Kjo është pja jem, kjo është pja jem. Anë ignorant, bre, ignorant. Ignorant edhe të mëzvi bunës, se kjoj si duke të kupton gjuhë tjetër. Të kupton vetëm gjuhën e dhunës. E dhunës e kalzojnë e dhunën tina. Ka nevoj, ti të bish në nivellin e ti. Shtë mësua, të ty e një ekshenin, kaprullin, leopan, kepër, asyush, gjitha, ja. Edhe me ndonë se këtu të ashe me atë gjumë, në komunikoj edhe në qytet, po është e ko. Qëtëso, të është të asë një kuatuj dhe të regulohon të gjitha të gjanë, të qëtëso. Do regulohet, fjallën e ke, do është i kosh, filharmoninë e vjene zbashku të në morë, marxin e Strausit. Qysh me shiku zemër, kur po bojmë zhurëm, kushim, qysh me shiku? Shumë, fjallën më të jepim. Mokanze, kryt mokanze. Pse për sajt për bërë të vërës? Qesh pluksëm. Qysh? Qesh pluksëm. Po vërës të më dalën, të eqë të fustalin. Arës të më plaja i ka hije si i ka kom dhe fërë të gurje dhe ka shqipënje këtë në kom. Dhe ka shqipënje për ka nga fërën. Nga fërën? Po. Beshu? Kostam fetu çast gafario. Kostam fetu çast gafario. Deri bumet armatimi shpejt. Sa e? Be armatimi.
kusat e falas. Ai, se s'ka shku lart, më ram falemi. Sa herë ka po shtat? Për fatina mua. Ka për mysër. Ka të me myt. Për fatin mu, akademikon, akademiki, egoista. Mu egoist. Mu ma shononës lejë kure për jetë. Kur s'ma ka shonë, nonën, aj mu egoist. Sa i posh. A di që të me honë egoist? Egoist? Qa është egoist? Egoist, dhe më po, mi ti shonë 7.000 nona që i. Egoist 7.000 nona. Pa, por e por e por. Më shumë besër që vetëm i pinta. Ka për thërë? Ba, më më se hapë duen. Sa të për morë? Dhe o Eloni, sa hitën dhe refan, që është jetojës? Ajni mirë, jëmë pak në tenzion qëto. E kom një farë probleme të vakër, po një farë pisi që të mbanes, më tha egoist. Mase ke kry ti dojës fakultetin e gjuhës dhe letërsi Shqipe, qka dhe me thonë fjolla egoist? Egoist! Egoist! A dhe me thonë 700 miliona. Qysh? Veç për veti? Dhe me honë, po me ne veç për bëthem. Faleminerë shumë drillon, faleminerë s'piteje. Rënëf, hajtë falet e tapetit. Nuk është 700 miliona, po është ta me ne veç për veti, për bëthe. One i këqyë punë dhe tua, i këqyë zene. Së pala me. Me shku me palua të ope. Je, po, saj, po shkurore, po shqitope, po shnone tonë, po shgjokën këtë që dhe. Po shkëndërbejëm. Posh lëllë të regës, më s'këtë të gjokën, sa është akademik. E që armatime se po mje more pej gjokët tem, po mje more pej vërëve të mja. Se këtë armatim dhëtë meruj për mi tre vitë edhe për presim. E që palaj edhe une e zi edhe këtë mu në njërë faqësore. Si jem avlozen e jem more, jem një gjak. Ja së dhe ku ha më konë bashkë këtë lundën, ja kur heq. E unë e zi edhe to, s'kon, ishi dur. Ishi dur, më të më të skjera. As një putje, heq, bëll. Një bëq! Heq, as në bëq, as dojq, heq, heq, do kry. Mirë dita. Mirë mërama, zëtëri sajtë. Në falë, si jem trollov, peshe dhe veqës jam mirë, të kërkoj folje komtarisht për ato që e bona më herët, se njeri është njeri pej mish e pej gjoku. E dy ta na jem shqiptar, jem edhe vlazen. Po, njeri për gabën. Të kërkoj folje për hatët librave që i ke shkru, e qa ke ledzu edhe gazeta, e qa ke shkru e fletore, e qa ke shky. Se ma heret e fendova, po njeri rëshet, edhe unë jam bëdoll të edhe ka heret se si jam mirë. Përshajt. Nuk jam i kesh, besëm zhvirt, edu shqiptarim, po për ga bën njerë. Edhe ka qika, da për të mëllqenjë. Edhe Allah i ku mpjek për marak. Për një më të ljumë, qërsajt, se cilin e jem, po dalë e gjys pak në mëyrën e vetë, se cili kemi momentet dhe dopta, që të shansin fjallet. Se në zetë njeri ka herë, a ke po të hupë këndrë dhe besëm kesh të imshu kalar dherës e të bo marina, po kërë mra me Mitrovica, Presheva. Se e dhe dhonë gullinovi nga ti e vona. Nuk ban, nuk ban për hatër, dvi, të tri, a e ki grunë të, se po ta qef me i kërku falje. Po sa i të dhe është të rendit, edhe onë e pandojit keshë të afrobo, të lukta si komshime që jemi, se cilin edhe ban qefin mrena 4 mureve e vërdejo të veta, jo me abuzo njëri tjetëri. Da t'ki! Ashtë t'ndore! Ajde shpirët se danë kumëshivu ime sa i dimi kërkuar. Mas borit kërkaj falje për gjinin femërore se u shvasha njërë të eger.
Nështë atë tukë të pak, po besëm që fërë këmë respekt për lektyrat edhe në dzonëzve sa bëmbërin e oke jep të je veç unë e di. Edhe, për më vjekë kecë, më një budollë, tri herë mu më kanë qitë sharën vëtë më mprej, shkijet. Tri herë i këmë shtu në qafte, mëse këmë posë një zëngjirë të hekrit. Po njëri ka herë për gabën, se une ma herë të thash... Po shtë ndishme, sa e... Allah hinë më bëhë allalë, se ma herë të thash dëbi me krye në krye, po une si bi kur femnës me krye në krye. Unë i ja thaj krye të emë... Ma, sajt, sajt, ma, t'lutë, ma, sajt, allo, sajt, sajt, ma, s'ke u t'emë... E bëjt krye të sërëdhësh, ma, ma, s'ke t'a pali, sajt. Ma, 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 se... Njëri, njëri për gabën, se femnës nuk e thejet krye. Qarësu, Më marrë të umë për vitri, një që buk, kryp e zemër e buk, hajmë bashk, nuk e qoshtë sa me hajmë në mërësitë, saj, në piklonë, saj. Jo, pres, buk e kryp e zemër shpetem, ma bëni jetën të lumëtën. Me gru qëta që e kam, edhe aja budallë, mësë jasin e për të modhe, po, besëm veç da ja, e kam qitë në kryje, po, saj, në mrego. Ajde, jo, pres. Ajde, për dhe për dhe për dhe për dhe për dhe Hajde. Ma bada. Hajde. Se njeri për ka bërë... Mos t'lute, mos... Bërë më bërë... Mos, përë... Hajde, mirë, mirë. Që e të shikë... Ne... Ashtë të dore? A ka që në nërë? Jo, jo, jo. Se më falë në shë, ka që në të fullë. Jo, a ka në mundë e mi me i të ujtë. Me se këni e orë? Mirë se ju gjatë, mirë se. O, hajte. Shpa, a se dore? Hajte, në që e rrugën, hajte. Hajte, me se këni e orë. Hajte, a se dore, a vojtë. A ka të mirë, që që në nërë? Hajte. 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 Mirë se jo ka fru zëvët jam akademik, arsitore, mirë se herët, në nderut, zëvët jo lash bereqet. Arsitore, vallohi më keni bafasur. Mirë se keni ardhë, e zëvët jo lash të ratë mira, akademik, mirë se ka ardhë. Mirë se jo gjëtë. Farim dhe, se jeni njëri zëvët edhe njëve në akrit. Po, si jemi jo? Mirë jemi gjallë, jemi në, jemi rahat, jemi shnësh, jemi qëshin jo? Mirë, apo lodh nja, apo jek nja, qapo bë nja, qapo vy nja, qysh për kalja nja? Mirë, mirë, për neve është pak jash zakonshme, se neve zakonisht dikur kur ishin gora dhe mira, neve kemi pritur vita të ri jashtë shtëpije, tash jetini se si është ndryllë pak situata. O do, jenë ndryllë, po bësë në gjerë. Nuk janë kora, si duke. Fash razëvët i në ndryllë, o të pru situata. Po vetëm të përpëndoj, është viti ju një parë, si duke që vishë e presim bashkë me një kërë, jo? Na keni ndërruhe se ma herët qëre insoni, jo si gjaja. E edhe na jena prej mishi, guha mish, guha rshet. Bëda! Se pash razëvëtin me gruhe të bollafe besetash me bombardu këtë banesën ju, po kërë e fëshirova, Mitrovica, Presheva, dhash për na jem shqiptor, dhash, mosa, hitë zëtë, drof, mësë po përdo. Edhe ka punë, sa i, da t'ju në temele me bot, mina, e qëra. O, am ka dhe me kësëre njëri ka bëm, po pasha zëtë, nëmë keni në ruhe. Si, da, zëtë, zëtë, ju ruj, shnetë e zime ty, e vlandit, e familjes, arzendore, Allah i dhe se u kërita, a përdo ka, ku ka kohë? Që Akademik që shëne? Mirë, falemderi. Pra haj që kështë qëtë libre dhe re? Po, pa, keni ndëgjuar edhe jo. Po, po, ndojme. 300 poqe, 300 poqe. Falemderi, ta së të zuar. Hajde. Mashallah. E lëmja të shabur i kje. Zuar, shtetë e këzime. Vëllohi edhe ti je prinë në cesh. Prinë cesh jim. E ondra me. Po, falemderi. A, pa kësh në shpak sajt, kësh. Ma herë që kemi hongre për njërë. Si po gjitheni këtu në qytetë a uatë? Pasha zëtin mirë, u bo edhe gruja e me pira kipe i katoni. E po sajtë ashtu i sajtë që ashtu se dy gota i pina ma hinë. Dy gota jo, për pesa vojt, u që i ka hi fshisë të për vitri, i jo për pesëm, i jo për fshimi, për pasëm, e ma kërë pas pi, me ka pruni shakera o vjetësë. Mirë, se qëllë është një natë nuk o për gjdo natë. Asimtore, a pinë krejt intelektualt? A pinë? Krejt pinë intelektualte, krejt njerëzit pinë. Pinë edhe gjoja, pinë, po dhëtë me pinë me menë.
A dhe ma mirë pëngjoja se te po. Nëse më se ka jare njëre në me po pa gabane, po pa pletës ka po guha pe mishi, guha shet. Po, zëtën që zhjeti? Mirë, mirë, dhe që me tisa probleme, me hodhën e tjerë. Gjallë nëse që ti një e kemi në lëndë, që është ajë? A ti ka përfunduar më stërë. A i shku me një djallë, a? Temën e doktoraturës, po, si thajtë? A, po që pare? Veti për pare, gruja, po që pare, djalli? A, jo, nuk ka probleme me libido, as pak orientimi ti... Ka qumë, po thëtë, ka qumë pare, edhe vazhdi mesh, ju një më familjes, nuk është a i djallë për shperi, pa i djallë i zotin gjone. Nuk din të ashes shpirtin, kështu a i predirin të ashpirtin. Të kësë i pëmën me kale ku mërë. Jo, bota ti e breshme është shumë e butë, është shumë e kanshme. Është njeri shumë i afërt, shumë i akademik. Po zotë, një veçish fol sa mirë, po. Se çe ta kam pasur librin me lexues komunit, vetëm ka pëlqish që s'e dal fatë. Kështu si Gjambeni kështu dal. Shumë intelektual i akademik pa sa zotë. Dhe Kosova si të ka edhe profesorë zotë. Ku më ka burri kje? Po Kosova është e bukur me gjithë ne kështu siç jemi. Se me ti. Ku male po dalli një gjë do. Po që kërë pasë në parabinë, në kërë të lënë të halë... Lime lufta në ka po pak me trauma, se në patë të qitë njerë përshkatëm, ose ka alëzën, diska. Edhe që në që të sahitin përshkatëm, e ta dashme së me përshkatur këtë se printemës. Printemës, më kësirë. E po burin tërë me sytë të duke qimë printemës. Pasha zërë... Sen basa s'kesh. Sen, Maran, nuk ka posë për përkësohë musë më ka ni. Më batërshti dhe që bje lëshin. Dhe isha epi që tja dhe të gurë. Lerisht edhe zavë. I pesha klak, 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 klak. Një onë më shek e shqip kësa më e kështor. Pëse një isha se kryt e fort. I fort, oke. Tri herë kryt në sharë mu e sa hitë plisit. Po fati, një djall i modrës Arifi ma paqunë një... Lipi ti në asa unë. Arifi, jo, Arifi. Ma paqunë një zinëgjirë dukatit një dy gjesht rash. Me të pata ngrejnë një herë traktore, pata shlipohet. Si të qove kësha, ata nuk e deshen, unë e ashtita kryqës të bunë se e ki një nges, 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 supre kësha, me kajtë në allën, pan kryte e forë shqiptani që. Kom shtue, besën e sët e gëzaj lirim. Sët, jam trenor që jam shvitem, edhe po hokë të lonë edhe fli, mërë e ka pak, poshë zëtën që e mërë. Poshë zëtën, në situarë se. Po, po, që. Mërë, mërë, që është dhe mirë shumë e kena qitë flinë që të në balkën, tri herë në karo sashin të me vjen dar gjauna, që shenë jo? Ajni mirë, vete e akademiku e. Hata tjertë, thmija, hëtë ngojë thmija. Thmija, Allah, e ti e mirë me thmija. Thane kështë pas reje, da ditë, da thmiji, s'kështë pas mësukë, da kështë e përshë. Da të finit aty shtiklat. A e vërtet? E desha se Allah, e ti e ki zemrë në mija, pas reje ati me... Kështë e këta kanë gjallin njërë, sa të se pëmën gjërë. Aja është gjori mirë, aja është artes është, artes është. Bakota ti është shumë e butë se me figurat, pisojët që i kini po ju pëmenoj kështu të brishtë. Aja është gjori shumë i urtë, është gjori shumë i sjeshëm, edhe fuqia dhe bukuria një moshkulli nuk është në dhunë, po është në tru dhe në shpirë. Zoja, sa bilje. Pa që shë pojtë si radia me kohë. E kam këtë grua për qefe se 4 herë e kom posë në spitalin Bosne, 2 herë në Kroaci, moshknitja kanë qitë një parë... Ka probleme. Ska problemet. Në oja i ka moshknit i ka dyqysh të këthyme për qështë. Pra. Zemre ka drejtim të... Brime, brime. Ja, pëjbjen drejtim të këndërt. Zemre ka të këthyme edhe atë farë që gjithojnë valvullën, se ka heqke valvullën. I qarë këllë gjokë, i kësojna... Në kryje poshtë tensione, po ishala, po bëhatë mirë se të menu se... Ma mirë. Po shese le në sojna, shese le, ma e poshtë ka. Kjo e kom bajt në luftën e 4 herë kanë gjurë shkijet, thonë një lek. Edhe jo që që akun? Ska posë me të hesh, e kom bajt... Kërë shëm tutë, kërë shëm tutë? Pej një katun e kom bajt një katun tjetër në shpinë. Unë e kësho plagos, kërë shka e në shajtha jo, më tha për rajtha për imlio, tha më kam pikant. E të hi dajak, bu me bu. Dhuna, më dhuna nuk është përgjigje, më është një problem që dhuna vetë... Edhe për kryke pun, edhe për kryke pun. Mës më bërrej që kë, mës më bërrej që kë kërë gjire si shabo. Kënoqë, si lësh, e kënoqë, se s'kome të është, ta kënoqë. Se mërë që është se shkive të një mo... Mo, le, se
Shkijet në shkutash, a, me trovizën dash. Ka dole se ka pun me trovizën, Freshjeva, ka dole. E rrëk politika, e rrëk i parë. Ka dole si në tru. Edhe kur ti ishe lojmet me mitrovizë, mo që tashti qërën atje me gurzina e që su mbëhen policia jonë. Katër herë ka thuj televizorin. Katër herë ka thuj. Do, mirë, do, shpaqen zakonisht pas luftës, kalon një periud, shpaqen traumat. Traumatiko, pilino, tropisto, kazuzo. Po të këtë i farë, smuje që që kanë morë, ka farë, që ta farë mjekësia jo në fundë, se pasha zëtë në respejti edhe, edhe termen. Latinisht, që ashtë, se tash me më shefin, në smungën. Latinisht, tjes me din kërë kanceri. Kada shkën njerë për shkafet, latrocitis prekusi. A jo, shkën njerë e dish, për bora... Baj meshëm s'ka. Paj pasha zëtë, vesh të lezejsha edhe një dy libra. Po, ha? I shkën mirë më më gjithë mu dikon, edhe unë jam, u qërë një markiv. Unë e vesh, ma në shanat, që që thojnë ati, magnetostonin. Vesh, ma në shanat... Diktatorit. Kuj e këmësu të diktatorit, se ti në për gazeta më ke pënuet. E ma ti e gazetare, për e rilindjes. A që ka jeti me ta? Se akademik na, mujna me tjerë. Tonet të jepi qatë ka në gjarje prej 82 ose krena. Po histori e gjo. Histori të jepi lëj lëj historina se... Ta të shkaro që keq? Sa i të regom si u banë e të zërën e fundi që u batën pa, më të regojshë për nësa trauma, nësa vuna. E une kom posë ato smitofilo poloza. Ajo është që e kanë konstatu Amerikanë, është pak me kafsh, pak me njeri. Interesant. E ndikon të ju kër është hana e pëllot? Kërë hana e pëllot, su me rëgju me një 3 ditë. I rritë e pëllot. Edhe interesant, u mjebë, u me që zëti një parfuqie me kësuj për bakë dorit? Po, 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 që besë këtë e në asfalt, 3 herë këmë kësuj, falti një kamion, bajke 2 sheka. Edhe ju mra, po se, qërë e brej e zhje, le që të dojnë, kërë zvjen zvjen, Imri Shahmeti. Me kajtë do në prëvaj me kësuj pej banesën të këtë bëdi hava, se nësë gjonsë. Pa që lu diko që shetë diqka, ose në i kamion me sauna diqka pa mullën. Se, e mërsaj. Sa ishtë një dokonat bukra, kër nuk ishte lufta. Ka pas jetër shiret, mëre, am ka dhe me ka pas jetër, ko nuk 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 nuk. A, hide, akademik ka zëna për kërën të onë, nësishu ka shikë, të në e kërënë, të të gjallë. Unë e kërë jëmë shku me krytë fakultete, atje në Belgrace, të një shkullë në kam pasë. Unë jëmë shku me një status material shumë të vëbëkt. Atje. Po gjithmonë nga bajtë shpresa, gjallëku, dashuria për atje... Që të rëzue? Jo, po me shku atje me mbledhë nektarin e dijes, dhe me ardhë me tërë dhu në koshishën teme, figurativisht, koshishën dhe tëmë, e fikresht, edhe në mësu gjeneratat e reja, me i shkollu edhe dha zoti, se t'kemi njështë të dishëm, t'kemi njështë të menqëm, edhe... Qëri ka përpjek zoti, am kademik arsimtare, nuk pa thëmë ke zoti, budon me budon, ati nuk pa thëmë ke zoti, se mu ka gjinë, mu mas një ashtu, jo e mu ka gjinë gjatë luftër, se ma budon, shko se tri herë më ka pështu pej plume. Thik, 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 kej ka njek e njësin speciale sërbis me thik. Me thik i njështë. Ikshin pejsh... Ikshin pejsoj sipi i gjas. Pasha zëtit një një shkijet pejsojnë, ha? Sipi i dresit arsitare. Jo, bravo, po kjo është për enciklopedit gjallë. Në mu është me shkru se kur li, për posh zëtit, që se njënë se edhe ure me sapit. Jo, knaqëm. Po, më ti, këtë shpitem nuk ka posë kaqë gëzim edhe harri. Unë e për shpresurisht, është do bitri, pak të një orë kemi kalu së bashku. Unë i shodha që zëti vikend për vikend, unë e ti arsim të kërja dhe kje gruja e bëdallica, më knaqë të nejt edhe me hongre me pi, se sëmi e tjetër po gjove të kjale mirë. Na himit njejt, na himit njejt. Se kërja nuk në kë Sikur kje kom, që sikur kje kom, që e... Këtu desha të daj, këndon të vazmi e hoxha, kishte vlera, kishte këng, gjithë shka ishte mirë, populli ishte në mobilizim, me ndon të për lirin, po ne i tishim që ata të tishtë, gjithë shka jem të preokupum, jetonim me radiot e Shqipëri, që atë asë orti u këti. Pse akademik nuk ka këng të mira, si këng kërë në Nazmi e Hoxha? Shko, se... A ju kujtojt ju në Nazmi e Hoxha? Qysh, son kujtojt Nazmi e Hoxha, bre...
Haj me, deta e ka posti zoshe, a kua nëzmi e hojgja, sa të bitë cungre, a gjima shalara. Kërës. Bë, jo mërë mi gjaron, besa. E vërtet, ka qenë. E dhe a Jugoslavine ka drilë. E vërtet. Për kujtojt, konga nëzmi e hojgja ka posti, kongën me e, asë më tali këta me e leke ka posti një orë, nëse të kujtojt. Oj zogo, oj zogo, je lek me vira. Aj ke pa shocet e mirë. Se gjithë ma vinë më vetën. Ka pos vlerën atë ku, ke pos shyret edhe me ngu me thmi, edhe me gru, edhe me non, më kënojnë. Ta shte veç i shret së latë, pa më latë. Ta një kone e kone nga bishë, ta një thatë po, ole po, shmi kërë shuë, shmi kërë shuë për bol. A, ma në për bol. A, ma në për bol. A më në i e... A të përshë, a të përshë, a të përshë, a të përshë, a të përshë. Si duke... Sa bukur, sa duane jo. Ba, ba, ba. E dione, ba. A ka më si t'lutem se bajt i ora 10:30, mu s'kam fillu stup qatë të shumë. A, pa, jë ndonë besa në kujtes. Jë ndonë një kablovek stup qatë Homer dhe Kongu për vitri. Ai pëlqenë ju? Ne shumë. Mu më pëlqenë shumë, janë shpar si gjoja. Edhe bajnë Homer të mi, adi bërë shumë qërkuse. Adi, ai budova i malë, ai ke gjovo. Ai, ai me mija kërda, ai është shumë intelektuale. Ne grune, ke shumë. Grune ka edhe aja të shkrin, shumë e në gjohë. A të shumë i vabë. A të ju i përgjene? Po shumë i vabë. Mos ka pjellu, thamë. Që përshem kujtesa, më t'lu. Përshem kujtesa në që përshirë. Në gjohë. Gëzume. Valbe se mora, valbe. Zotri Said, dhe ju, zotri akademik, si dhe ju zonja të nderuara Sabile Petarda dhe arsimtare tatuazha, falimderit për këtë inskenim me shumë delikates të një përplasje mentalitetesh dhe jo vetëm aq. Tabore që dita ditës i hasim veçë më të theluara, me shumë kurnazlëke sovranitet karshi njëra tjetrës, si në hyrje, lagje, në shkollë, në parlament, ku do rreth nesh, ku do në këto pak kilometra katror. E gjithë kjo qasje refuzuese sheh aqë shkurt, e mendon aqë cekt sa vetë frymarja. Ndoshta ndoj frymarje e ndoj duhangjiu të bile. Pikrisht. Por, në këtë natë ku shumë kush bën llogari, shumë kush i thot lam të mirë, shumë kush falimderit, shumë kush thot kur më si ky vit, e shumë kush edhe 100 tjera si ky. Ne të gjithve ju urojmë një nismë të mbarë, një ashtu si i ulëm në një tavolin, Sahit Plisin dhe akademikun. Zonjën Sabile Petarda dhe arsimtare Flaka. Urojmë që edhe ju duke filluar nga... Gruaja. Buri. Fëmiju. Komshiu. Vllau. Miku. Shoku. Kolegu. Të gjithë ju. Të uleni dhe të mbilni paq, mirë kuptim, dashuri, e mbi gjitha, respekt ndaj njëri tjetrit. Zonja e zotrinj, pleq e të rinj. Besoj se s'është vonë, ose s'është fjalë boshe të thuhet në këto orë të vona edhe fëmijë të dashur. Audienca më e dashur dhe më e respektuara për ne. Unë në emrin tim dhe të kolegëve të mi, në bashkëpunim me platformën Kujtesa, tashmë edhe të emni tonë zyrtar Stupcat Group. Fillimisht ju falenderojmë juve që na begatuat, na zbukuruat programin. Davina Zeqire në falenderojmë posaçërisht për rolin e arsimtarës dhe gjithë këngëtarët, kolegët tanë që ftesës sonë ju përgjigjen me... Mirova, mirova. Ej, më pali pak se u valova. Stupcat Group, me së safqiu, mirova. Taka, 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 taka. Pe që në me Lamborghini, diabë dhe marë. Mirova, spikere, e lojmeve, apo? Jo, aktore. Aktore. Të kom pali të jep lojmet për Mitrovicën, jep, mirë. Gëm, më falë, mensër, sinqeresht, kam shumë respekt për Stupcat. Ku është ove? Bëni më martë bishëm, po une u vënova pak rrugës me Lamborghini Diablo, edhe e ka bo ato boni në bore, ka bo. Bore e ka bo ato boni, ka bo. Ja, bon. Kështë që, une u vënu pak, po nështë ta sështë bon, ta është një mija njësë dhe këtë kongën tem, se unë jëmë Durlu Buqi, e të një për kongëtorin. Ku është jetë? Durlu Buqi. Bertolucci. Durlu Buqi, Durli, më të rrasin. Buha, qa bon të i Durli? Une kënoj. A pishlan? Jo, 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 une kënoj, kam hite, diskotekat në Evropi mushi ka 2-3 mi veta, a këni kongën
enjoyt nuk vrasin njësaj. Ja, paska titullin shumë interesant. Ti, spikere e motra e me ngam, veç më nëshme hi drudobushi.com e shek kush jo mëne. A, firma një brej? Mësor, unë e kam shumë respekt për një brej, bërë një humor shumë mirë, se unë e kom knu edhe në për video kasetat stupsave, po, video stupsave. Po, a ke knua, edhe ti në video. Po, po, qyre, në atë bot ka knu gjithë kush në për video kasetat stupsave, se stupsat e kam pas veç humorin e kongt i ka pas dikush tjetër. Pa. Në këtë vjetë, stupsat i kanë edhe kongt edhe humorin, kështu që stupsat grupë është përgjithë për këtë programin artistik. Urime për projekte se faleminderit, urime edhe ty. Ju lutem, firmani sigurimin jo. Më shpejt se po na ikën koha, po na presin kanton. Bilmi 15 balltore, le të shihim. A ju donë me bikini, a veshun, a me bikini? Me bikini. Po. Ora thash. A çyrja, ora. Mi dia. Si që ora 60000 euro. Çyre tu ka spikere kështu veç pak? E daja e princesës Diana është. Aja ke morë me gjesht apa gjesht? Me gjesht, gjesht në prese ka. Vesh pak të kjuta. Qese erë kjo krye redaktor i kulturës, kjo i zgjev ka në këtar. Zotri? Durlëbushi të dhe me dë. Durlëbushi. Që e listë të falje? Durlëbushi këto nuk kena në listën të në stupcave kjo. Asë nuk ka bile me dë asë në këngëtar. Qështë asë dalin në këngëtar? Dalin e quina Ramadan. Falë, dhe që pak kushin jo? Une? Kredaktori kulturës, oke. Që këtë talava e qëka është, ke? Ashtë dhlerë që i në mënu me shtinë të rakë, ose dhja mënu me hija jo, të ashtë të këshyru. Talavaja është i muzikë që të anjo është shpirtin. E vërte. Po. Po. Ja, më su hargjame. Vjonja ju, me. Dullëbushi pikëm. Dullëbushi? Po. Më duke që ta kumë një zonë, pikëm. Spikere, më të Falinderit, a je mirë? Mirë, ure përpilloj me kongën, mas mori përpilloj me kongën, mas arina, gjubi shtine valtore. Për valtore... Po jo, ja, buaj me bikini, që ta është i për rusita, unë. E shtine mas mirë, dhe? Po, po. Po, më shko, për tërpër. A për shtine për pak me knutë e nina, që është bëknan? A ke pro kongën me vetëri? Ka zale që pak. Do, a se më vëftari mu? A ti kush është Durlëbushi? Jo, besoj se nuk kur bërtat. A ti çfarë publiku ne kam? 2-3 mijë veta në dias. Hajde lësh jep na një herë të pa kamë. Ore, si na vla sa një rama da klasnici në zen e kish të zep të vogël ishte. Bravo. Kalle, kalle pa. Hajt për një mes edhe sa. Shtimi valltorët mas pas. U kryq, e. Valltorët bën një bon gati me çu. Kena nevojë për talenta, çe ku iki kamerën ur në. Po. Çe kamera. U kryllo. A vëmë shqiet ora? I dashnore ty të vrapt, perendia se ti mu me praktise, e unë të deshta shumë, po ti me tradhëtove. Po jeta kam atë dinu, shkova dhëmë të pjetjes, Shtratisht e izbrast, e qoa qërë shafi. O, të rëdhëmë, dule. O, i për e më në një, faja, kapi, kapi këto parë. Kapi këto parë. Se kje është shpro, e shpro. Jo, jo, po, pëse se jo shpro. Mas parë, nuk ka nevoj asë për intervenë, se në një. Meni, meni, meni. Jo, po, jo, mëre. Po? Ka me qukë e dhe në. Kamera, meni. E, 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 Se, a je normal ti Durlëbushit ne jam shohë? Ka dalje në breshqin a i trashë. Kje, Durlëbushit jam shohë? Qete, jashtë! Jashtë, jashtë! Durlëbushit. Shri kusht të ndëruar. Ju e pat sigurin e sigurimi tonë. Ne sonde. Këto pak qashtë që do jemi bashkë. Do të përpishemi që të mos që u ofendojmë inteligencën. Dhe të mos që u pezmatojmë më veshën. Së përpishemi, që me disa ka ngjedhura, kjo bëjmë në tën e ndrimit të motëmoteve sa më të shkurt. Kaloni mirë, e ne përshkojmë me pa që ka ndodhi me Durlëbushi. Pa, me interesat e kësi po? Pa, për me të rëvullu shëmi që, pa. Ja, shumë, ja, si të qojë, pa, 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 p
e ka ndru dhe palipinjër e ka ndru dhe. Shumë. E pësua, zëndarë se. A shumë, zëndarë se. U kisha font. Font ka ka. A font. Ja më era kjo ka drejë që si ti. A që font. E, dhe qa, me jutëm të e kisha kërku pak dhe mendje. A, që të më rakë font. Da vina. Ja më era. Po ndërsa po kërkuje do një intimitet të te për të sonë. Po me që jemi në mesin e shumë dhe kaluam sot, ka që mi kisha luta traditën tonë për që do vitri. Në atë në një kohë. A, kënë në arsëndarja? Da fina arsëndarja! Ma mirë se qdo ka në kare tje. Për hotër Shqipnisë të modhe, për hotër të Kosovës, për hotër të bashkimit këmëtorë, për hotër të Mitrovicë e të Preshevës, kam qefë, shbet e minë i orë me në ndërruë, kam qefë me në aknoqë shpirdin, në atë misë kemë, qa kemi, kemë do këshitë mirë, e kemë buke kërë pëzemër, ka posë që në shpetem për herë të borë më një konga prej ti. Rënëp që ta molët, ti bashkë me akademikin e zërë të shtetë të gëzime ty e familjes. Falim dhe rëtë shumë. Sëra i më plundër që e kjo kemi kam shi ju. Po së lërë zërë dhe për këshitë. Koni ser, negur vet më shkojnë kujtohet si sot, hyna nod ma nxerën ta qava me lot, mos, mos qa, me lot mos e la. Koni ser, negur vet më shkojnë kujtohet si sot, hyna nod ma nxerën ta qava me lot, mos, mos qa, me lot mos e la. Kam than që tjetrin e ki gjeti pas ki marr, kam than që tjetri zemrën tia pas ki far, mori dja. Mos ki haru që shem ki dashti qan ki than, se kryte nënës boj shëbi kur më kjeron, rruju gjëllë baze, pashri e fti.